të shërbej atë dheut është ndërë dhe krenari. Është detyra më fisnike që më është besuar për cilën jam i gatshëm të falë me frymën e fundit të jetës ime. Kjo uniform dhe kjo emblem kërkon shumë përkushtim e sakrificë, nga se nuk është e lehtë të bartësh kado që të shkosh amanetin e të parëve e përgjegjësinë për mbrojtjen e jetës së qytetarëve. Apliko që të shërbejmë bashkë atë dheut. Gjithmonë besnik, gjithmonë ushtar. Një detyrë kemi, detyrën për të shërbyer atë dheut që i ka lënë dallimet tona etnike e kulturore. 24/7 sigurohemi që çdo milimetër i kësaj toke është e mbrojtur dhe jeta e qytetarëve tonë është e sigurt. Ti mund të bësh pjesë e kësaj force që bashkë të vazhdojmë arsimin e një rrugë të lavdishme në shërbim të ruajtjes së paqes kudo dhe kurdo. Bëhu ushtari i Kosovës. Të bësh pjesë e ushtrisë së Republikës së Kosovës është një vendim i madh që kërkon guxim dhe përkushtim. Shkoni me besim në drejtimin e ëndrave tuaja. Jetoni jetën që keni imagjinuar. Ushtarët janë shpirti i atë dheut, dritë për botën dhe shembull për të gjithë. Jeta ushtarake është kërkuese dhe kërkon sakrifica. Por sakrificat që po bëjmë për vendin tonë ja vlejnë. Ju nuk po bashkoheni vetëm me ushtrinë, por po bëheni antari një familjeje. Unë jam ushtari i Kosovës, bëhu edhe ti. Ushtria jonë është një ekip. Skuadrat nuk fitojnë ndeshje. Skuadrat fitojnë kampionate. Ne jemi një ekip. Jeni gjithmonë përgatitur në çdo aspekt jetës për të përhapur poçën, për të promovuar drejtsinë dhe për të mbrojtur lirinë. Gatishmëria juaj për të shërbyer në ushtrinë vendit duhet të krahasohet vetëm me gatishmërinë tuaj për të përgatitur për karrierë të suksesshme ushtarake. Eja edhe ti. Ky është momenti juaj. Ky është shansi juaj për të qenë gjithçka që keni ëndruar të bëheni. Pra merrni frymë thellë. Ngrihuni dhe bëhuni gjenerata ardhshme e ushtrisë sonë që do të udhëheqë rrugën në ndërtimin e një të ardhmeje më të sigurt për vendin dhe qytetarët tonë. Çdo udhëtim fillon me një hap të vetëm. Rekrutimi është hapi juaj i parë në rrugtimin tuaj drejt vetërritjes dhe suksesit. Forca e sigurisë së Kosovës është forcë profesionale në shërbim të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dallim të përkatësisë etnike. Bëhu ushtari i Kosovës për të mirën e përbashkët. Unë jam ushtari i Kosovës. Eja edhe ti. Të drejtë aplikimi kanë të gjithë shtetësit e Republikës së Kosovës, nga mosha 18 deri 25 vjeç. Ministria e Mbrojtjes në mënyrë të veçantë i fton të gjitha vajzat e moshës përkatëse, pa dallim etnie, të aplikojnë për ushtar të FSK-s. Po ashtu Ministria e Mbrojtjes fton gjithë të rinjtë e komuniteteve, jo shumicë, të aplikojnë për ushtar të FSK-s. Aplikimi dhe njoftimi për rekrut të FSK-s është online në adresën rekrutimi.fsk@rks.org apply. Për informata plotësuese shikoni në web faqen e Ministrisë së Mbrojtjes, mot.rks.gov.net. Bëhu ushtar i Republikës së Kosovës.